Da, dar și ia për grun. Po. Fillon nga nëna. Okej. Okay. Mos e harroni kur njet. Ni gru, ni çik, ni famën. Ni famën. Mos e lëndoni kur me atë zemrën. Kush i lëndon grat? Mos pav dit bar. Mos pav dit bar kur. E kush i lëndon burrat? Jo çerofshin syt. Po, përparim rockeru govën. Lutëm rockeru govën. Po, po, të rock. Kjo është njëri unë, idealisti ma i malë që ka egzistu, demokrati ma i malë që ka egzistu. Po, shtylla e shqiptarizm. Shtylla e shqiptarizm. Më falë ne, jëmë njëri po i gabim e dhënë dhe gjusë. E vërtet që edhe si të pjallon, nova o lasga. Jo, shkët e fatoni, i merë një përsysat njëta, të fatoni. Oke, okay, pa fatoni. Faton, nesra në shesh mi bje këtë djali, falemin deri që më zotë i dhash bere qëtë, na ke knaut. Edhe pse je i zhgënjum? Jam i zhgënjum me njerëz negativ në këtë botë. Komentet negative. U zemra jam, atëm diçka. Jam person emocional. Jo zemra jam, gom. Okay. Vetë je ki si za ti shase. Zot Samir, jo shoku jam pa syza. Gosha pjo tham. Mos e merr me lexu komentet negative. Mos e merr. Unë kam marrë prepi për parimin. Për parimin është kamermani jam. A di çam ka thon? Po komente mos u dëshpëro, sepse edhe unë jam dëshpëruar prej komenteve. Okay. Po e di çka ka ndodhur. Çata person, ç'i fshat sqoj. Po pli jam i dashur. Po pli ta sqoj. Tani shkojna me dashurinë e po. Okej. Okay. Okay. Unë kam thon këto njerëzit. Çato njerëzit. Oh, ju përshëndetje edhe juve. T'fala turshive. Masi është tet morsi, masi është tet morsi ofër. Po. Unë po them vetëm një citat e kungun dikon. Po. Ma ka thon dikush sa nuk e di, më ka mit me. Dhe heron. Dashnia për grun. Po. Fillon nga nëna. Okej. Okay. Mos e harroni kur njet. E vërtet. E vërtet? E vërtet. Kush t'ka bë ty? T'ka bani nan. Ni gru, ni çik, ni femër. Ni femër. Mos e lëndoni kur me atë zemrë. Ojo, veçanë që ka ndodhur deri sot me noi. O zot, kush i lëndon çikat? Kush i lëndon grat? Mos pav dit bar. Mos pav dit bar kur. E kush i lëndon burrat? Jo çerofshin syt. E, ta zemrën i e shumë i mirë trujt zoti. Shek vojt në Instagram. Shek a jibar, të mala i vish pak i shakjan. Jo, jom të shyrtu oferta. Oferta nga vish pak. Qëta ishin gam. Ti halo si i martu? Jo. Halo i dashurum? I dashurum, rrugës. Rrugës për dashuri. A bën me përmen vish një shkrydhuj, na jo e kupton? Hajde. F. Shkron ja e fshka i ke ba djallit, ja ke shka drujet. Rugova. Rugova? Jo me e shkron ja e fshke rugova. A mu në dhash me sojnë? Rënuft ashim zhoqin. Jo, mos bëni dallimin partial. Jo, po bëj gare. Lutna mos bëni. Po, e vërtet, është edhe unë tham do të jetë. Si na shqiptar, e vërtet. Nuk po flasim shumë. Rrugovian, Rrugovian, Rrugovian ti e ke një foto me një kornizë Rrugovës kur jam koni vogël. Po. Edhe ato ta dërgoj kur të bëni emision. O, faleminderit. Paskaru i ta ma më gjekta o kështë ndërësi. E shumë i mirë. Okay. Trujt zoti e na i të dashur miq. Mos në ndroni asesi. Sepse me gjonat mira, me gjonat bukra, me gjonat interesante. Vina për mes ekran në shpiti juaj edhe bëhemi miq. Edhe optika dili. Përmi dhërë një parë si za nesër. Fatoni optika. Sante. Te sante e vla. Nesër syzat, dhuratat unë i du, faleminderit fatonit edhe fatosit e fatone këpshikat akraballëk për rethi. Thuj nesra ti në shesh edhe syzat mi jep. Oh, faleminderit. A biton që tu unë i marrë të fatoni, mos të mënoj të juhec as fatoni. Ani, me kotia pa koti. Me koti. Oh!
O, fatën, gëshka për të thëmë. O, zëti dhe shbereqet, e na keneru e pasha zëtin. Gëmë, jam kanë të sighanja për anjave. O, mas televizorit së pasha me pa. Se së një kësheqa syse pasyza. Ta shka me këshirë mas televizorit e para televizorit. O, shaka me pa ta shkë. Edhe mas perdeva të të qivshi perdeve që të ka bazëoj sighande. Se ke fshinë që dy javë. Fatoni ti thamë. Një minut, jam të ngu një kongtamën tre. Ti e kongtarje? Po, normal. Po, zotin. Po, da. A përna kënan. A e përna bashkë. Jo, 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 është të tepër, është të tepër. Serëzisht. Serëzisht. E bujna një emision veç nga dy me një studio, okej? Okej. Po të premtoj. Okej. Emri mbi emrët? Shefki Azemi e kam emrin e babgjyshit. Shefki a kakako. E di, shabi, se mira di, jam ka kalzo për shefki e ne ka pas glas. E, ta zemrën. Tetë marsi. Sto për dhunimëv. Oha. Sto për dhunimëv. Stop arrestime. Vedisë o popull, vedisë. Vedisë o më të jajon, grahi biciklës të nantë. Të nantë, shim, shim. Skom kur. Faleminderit për doratën. Jom të shkum pun, jom të shkum pun. Punon? Punoj me babin ta me vlerësimet prunov. O, këshër me vlerësa ma dhe një orë që aty e kina ora vëgëli, thuj na vlerësë. A ma një numër. O, dërë këtër këtër, dit, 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 d